Nga Ministria për Shoqëri Informatike dhe Administratë Publike thonë se po bëjnë gjithçka të mundur për sistematizimin e administratorëve që me vite marrin rroga por rrinë nëpër shtëpitë e tyre pa asnjë angazhim në institucione shtetërore. Ministri Damian Manchevski përsëriti qëndrimin se qeveria do të angazhohet për sistematizimin e tyre në përputhje me nevojat dhe analizat e dikastereve dhe drejtorive përkatëse. Numri i personave që marrin rrogë por që nuk kanë bërë as edhe një ditë pune sillet në mbi 1600 persona. Madje sipas të dhënave në mesin e tyre ka persona që me vite të tëra marrin pak, por edhe të tjerë që nëse nuk sistematizohen së shpejti mund të arrinë edhe të drejtën e pensionit pa bërë asnjë ditë punë. Çështja e sistematizimit të tyre aktualizohet pas njoftimit të qeverisë se rreth 160 persona janë të punësuar në qeveri, kanë marrë rroga pa bërë asnjë ditë punë. Sa më shpejt që të jetë e mundur do të bëjmë sistematizimin e këtyre personave. Po bëjmë gjithçka të mundur që t'i gjejmë angazhim adekuat, por gjithçka në bazë të analizave, deklaroi Damian Manchevski, ministri i Shoqërisë Informatike dhe Administratës. Sekretari Generali i Qeverisë Dragi Rashkovski ka paralajmëruar se do të ngrejë procedurë penale kundër sekretarit paraprak të qeverisë dhe 60 të punësuarve të cilët kanë marrë paga, por nuk kanë ardhur në punë. Rashkovski tha se punësimet janë bërë në periudha të ndryshme, ndërsa të njëjtit kanë marrë pagë për 2-3 e më tepër vite. Me këtë shtoj më tej ai buxheti i shtetit është dëmtuar për 800.000 euro, ndërsa të punësuarit kanë shfrytzuar jo vetëm pagat, por edhe pushimin vjetor dhe beneficionet të tjera.